banorë. Java e kaluar ishte një goditje për shtëpi. Buxhetin e vendosët në zero absolute. Këtë javë përballë jush ishte sfida e buxhetit Interex. Një lojë që testoi përqendrimin dhe bashkëpunimin tuaj. Në kafaz ishin 100 produkte. Secili produkt kishte vlerën e vet 1% të buxhetit. Gjatë sfidës, ju arritët të nxirrni sakt 55 produkte, duke fituar 55% të buxhetit. Një rikthim nga zeroja. Unë ju vëzhgoj dhe kujdes si e menaxhoni buxhetin. Pra, le të themi më mirë se javës shkuar, po jo më së miri, ë? Si ju duket? Jena të knaqë. Prej 0 në 100 ish. edhe me maket. I kemi ca mjeshtra në kuzhinë që do kullundrisen. Po kena rezerva edhe për një 20 ditë.